Sa i përket strukjes, zoti Albin Kurti, që është të më këqyrë. Unë e fëmi jam konë, edhe nuk jam struk, po kom nejt deri në fund. Edhe ke mu pa prap, na po shkojmë me hajr në këto zgjedhje, për me ndryshu këtë situatë. Edhe i ftoj popullin e Kosovës. Me një përgjithësin, mos më pru në pushtet, e mos më pas përkrahje njerëz tillë që bojnë hajgare, me krejt çka është ndërtu në këtë vend. E të mos harrojmë që vendi jonë është derdh gjak mas qindra vjet robni e kem fitu qit liri. E këtu dihet kush ka bo kontribut edhe kush e ka dhonë ato ma të madhen për marrë dhe në qëtë situatë. Që ky nuk ka hisën ato. Ky po don më përqa. Prap, forca e tina është, e qëti njeri është, veç sa të mundet më përqa. Sa të mundet më na përqa që ky njeri ka më fitu vota shumë. Momentin që të kujtohem na, që duhet më pas unitet e mu bashku, që ky njeri ka më hup, edhe ka më harru.